Problemet e mia, vetëm ju s'm'ikin nga menja. Po ju negativat ju qifsha nderin e familjes, ju shkërdhefsha motrën. Jo, jo. Pa filmat më kapin, se ka stile dola jo, se më kapin kollaj. Ta ka bo zoti rres, po. Ma ka bo zoti rres, ça me bo tash? Po zoti rres, është taksisti. Mos ka më burr gjë e qifsha motrën. Se dhe me pa qenë rre, më burr rre. Bo pjell, pjell, diku i thojnë pjell. Prep si prep, a kupton, nuk ka ndonjë gjë mu habit. Se të vinë dy boksira, a kupton, se e majnë vetëm për boksira të fuqishëm. E një tjetër i tretë, edhe me shkopa bejsbolli, ça ka e ki me bo? Ça ka e ki me bo? Më thuj ti mu ça ki me bo? 2 metra me qenë, me qenë profesionist boksi edhe unë, të këpusin të hedhin tokë, o vlla. Tani mos o tallni kot me fatkeqësinë teme, a kupton? Mos më veni mu më sedër, Se unë vdek familja, shkojmë kallash, o plak, unë ju qi pjellin e motrës, kushdo që t'jetë, a kupton, unë s'takoj trunin, po s'takoj njeriu trunin, bën terror. A kupton, su e kanë bërë shumë shqiptarë, se kanë shku i kanë qi rob mes ditës, mes qytetit e ku di unë, e kanë bërë terrorin. Su e kanë bërë dikush tjetër, e bëj edhe unë. Se njëri ai njëri unë, nuk ka le kush profesion i lem, a kupton, vrasës. Çdo kush është bo me kalimin e kohës. Pra ne mos veni mu siklet, jo më larg emron, po çunat nuk kanë desh me më pa keq, s'më kanë dhënë, s'ma kanë dhënë kallashin në shtëpi për me shku me bë damin. Ju thuni ça duni? A kupton dash goja llap e shpina dap, normal o vlla, kupton se t'rrajn mileti, normal. Unë e kam thonë t'rrajn, po puna është a përgjigjem unë. Unë ju kam thonë edhe dje, dale thash, në live, ai ta nxjerrë fytyrën, qoftë se ai nuk ka dëmtim fytyrë, unë nuk hyj më në TikTok dhe dal pa brek. Shyqyr zoti doli se e vuna në siklet, unë e vuna në sedër se jam pjellë në onë, unë doli sa ishte në moment, a kuptoni nxefëm ai, si ishin aq shumë ato që ishin ato brengat e gjonat ku di unë nximet, doli i qiti, njerëzit i kapin të gjona se nuk i lejnë me shpëtu, edhe i dolën shenjat. Tani, po ta shikosh tani, tani do jetë më i modifikuar, ja kupton. Se do jenë rrit ata, do jenë oj më fort. Pa myti më burra, thoni myti ju. Më ka myt në në motor. Më ka myt me zjem të hesër për të motor, ta kupton? A unë vetëm dhimbje kam. A thoni më ka myt? Ashtu e lema vlla. Për ju që jeni negativa, që më keni inat. Kurse për ju pozitiva që më doni mua dhe dini se kush është Xhemali ose Fajri, si doni qunia ju, robt e motrës dhe me pa myt për i men kur nuk ju bëhet qefi, a kupton? Mos e rruj kajnë se e din se unë nuk nuk i mposhtem njeriu, a kupton? Nuk e uli unë, nuk uli kryet. Sa të kem shpyrt që aty, a kupton e le që aty shpyrtin deri në pikë të fundit. Edhe mos vjen shalla, mos rrin të vu shalla, a kupton? Keshe, shife ti me shall unë, e kur heki shallin s'kam gjë, se ki ki gjona. Se s'muni rre popullin shqiptar, se nuk jam budallë krejt. Po hyna për ju, a kupton me fjalë se më keni shkruajt shumë na për komente, na për na për privat, na për sene, jo po hyn live, hyn live, hyn live. S'kam hy dot, a kupton se s'kam qenë terezi në në motor. Mama, io ti vuoi Coca-Cola, mama. Io piccolino, dove sei mama? Mama, di vuoi latte? La da, po shkuni më ça doni, a kupton se më tek familja s'ma kari hiq. Robt e motrës s'ma kari, pse do thush? Vetëm për një gjë nuk mërzitem, më ka bo pabesi me femën. Se unë po të kisha desh që tu ku jam, pidh motrë shoku jem, me orë që s'ka pas. Një, e dyta, më kanë orë vetë i treti, profesionista, dy boksiera, edhe me shkopa gome, me shkopa kështu bejsbolli, o e plakun, par ne nuk mërzitem, shyqyr zotit mirë jam. Ju ke gjë me i fjalë, do të ma mirë kuptoni mu, edhe ju që më keni inati, ma srini të thanë, je dajaku, je sa dajaku, se mus ma karin vdek familja. Tani nuk kam ça me bo në shoko, se unë nuk, nuk mundem me shku mi shpërthy, a kupton komplet venin, që ty komplet pallatin, Mi qi motrën pjell, a kupton, mi vu dinamitin, se janë familjar tjera, sene, e rrezikohet, a kupton, të mbyll jetën burg. Unë po, kam desh ma me shku në kallash, mi fut një, një breshëri në kallash, të motrë pluma që aty, në pjell të motrës, do rrezikosh 10 vjet burg, në pjell të rëve. Pas ma kanë thonë çunat kallashin, për kokë familjes, tash dash besoni, dash mos besoni. Edhe për pjesën tjetër, e u thash se unë i kam ra atit, e keni nxim. Ajo doli nxim, Kaq shoku. Si që t'ju them gjë tjetër. Ju thuni i ke bënë kamikaz, a kupton? Unë e di se ju vetëm doni me pa në burg ju, ju negativat. Kurse pozitivat më thonë vlla lene, mos e vrit mendjen se je fiks me tatën. Se funi funi s'kan treguar një trimnit më se dy veta, tre veta, dy dy boksiera me gjujt ty normal se tash s'ke çka me bë. Unë jam Xhemali, unë. Ju rrit zoti gjithë pozitiva, ju prift zoti marë. Ju rrit i madhi zot, ju du fort robt e motrat. Nuk kam ça me bo tani unë i shkret. Si mbin do taksirate mu t'ja shirët, nuk shi ma pjell do bom dhe shi. Ma boni pjelli më ja shi.